Ky është momenti kur 27 vjeçari Astrid Thaçi ka grabitur një supermarket në zonën e Shkozetit në Durrës, më 11 shkurt të këtij viti. Siç shihet edhe në videon ekskluzive të siguruar nga Report Televizion, në kërcënimin e një arme dhe i maskuar, Thaçi kërcënon kasieren dhe merr prej andej një shumë prej 1 milion lekësh të vjetra, si dhe disa paketa cigaresh. Thuajse me të njëjtën mënyrë veprimi, i riu nga Durrësi ka kryer edhe 7 vjedhje grabitje të tjera në Tiranë, Durrës e së fundmi në Elbasan. 27 vjeçari rezulton i dënuar në Itali me 7 vite heqje lirie, pasi edhe në këtë shtet kishte kryer grabitje me armë, e ndërsa në muajin nëntor kishte ardhur në vendin tonë. Burime pranë grupit hetimor sqaruan se për të kryer grabitjet, Thaçi përdorte makina të marra me qira, si dhe taksi për të mos u identifikuar. Ndërkohë, rrobat pas çdo grabitje, ai ndërronte, e ndërsa para se të kryente grabitjet, përdorte heroin. Po ashtu, për të mos u mbajtur në përgjim, 27 vjeçari Thaçi nuk përdorte telefon celular, por në çdo moment lëviste me të dashurën e tij, Adela Berisha, edhe kjo e fundit e arrestuar tashmë nga policia për veprën penale për kraja e autorit të krimit. Për arrestimin e tij, vetëm nga drejtoria e policisë së Durrësit janë angazhuar 30 efektiv, si dhe efektiv të tjerë nga Tirana e Elbasani. 8 grabitjet Thaçi ka kryer vetëm në një javë, gjatë muajit shkurt. Mes ditën e së shtunës, në nënkërcënimin e armës ai vodhi në qytetin e Elbasanit në një argjendari në lagjen Ali Pasha, një sasi bijuterish. Sipas policisë, Thaçi është autor edhe një grabitje të ndodhur më datë 8 shkurt në Durrës, në një bank të nivelit të dytë, si dhe autori tentativës së vjedhjes së ndodhur po në Durrës më 10 shkurt, ku plagosi me armë zjarri në këmp pronarin e shtëpisë, Recep Tereziu. Nga hetimet e policisë ka rezultuar se Astrid Thaçi më datë 12 shkurt ka kryer 2 tentativa grabitjesh vetëm në kryeqytet, në një agjendari turistike dhe një tjetër në një supermarket. Policia ka kryer kontrole në 10 banesa e hotele për kapjen e tij. Thaçi u arrestua nga policia në zonën e kombinatit në kryeqytet, e ndërsa ju sekuestruan 17 varse floriri, 2 oradore floriri, 20 byzylyk floriri dhe 51.700 lekë të reja. 27 vjeçari do të përballet tashmë me akuzat për veprat penale, vjedhja me armë mbetur në tentativë, plagosja rënd me dashje, vjedhje me dhunë dhe vjedhje bankave dhe arkave të kursimit.